Historik po konsiderot viti që shkoj për vendosjen e drejtsis për të e dhune seksuale gjatë luftës e fundit. In Institucionit e Kosovës për herë të parë kanë arritur të dënojnë për dhunim seksual një sërbë. Prokuroria Speciale Kosovës kështë e marrë vendem që të dënohet me 10 vjetë burgim pjestari policisë se Irbe Zoran Bukotic, i cili si pas prokurorisë akuzohet si pas vej penale krime të luftës kunder popullësit civile nga qendra kosovare për rehabilitimin e të mbjetuarve të torturës, thonë se vuajtjet e viktime së vukatiqit arretën atë ta vendosin për apa grillave. Kemi qujtë vit historik për fakti që për herë të parë një mbjetuar pas shumë sfidave, për politjeve, dështimeve, frustrimeve, prej periudës kohës kër Kosova të nga u këbëja e pasaj edhe dhe të e E pas këti rasti, kjo kanë gjaldur një pikë these për drejtësi edhe për gratë të tjera, të dhenuara gjatë luftës ky rast i ka përfaqësuar edhe 20000 gra edhe burra të cilët ende mtoin kërkojnë që të vë drejtësia në vend, drejtësi e cila për shumë gra dhe vajza sigurisht kishte humbur shpresat. Prandaj e mendojmë që përmes këtij rasti ne kemi rinxhall shpresën. Ndërsa nën në kryetaria e kuvendit Saranda Bogujevci po kërkon mbështetje për këtë kategori të grave, si dhe të shtohet numri prokurorëve për rastet e tilla. Qështja e, e viktimave të dhune seksuale gjatë luftës nuk është vetëm uh, qështja e drejtsisë, është njërin ndër elementet dhe më thonë që e kërkojnë gratë dhe që duhet të, të ndovë, por ende kemi uh, shumë punë për të bëha uh, për të ndru uh, mencinë. Ministria Drejtsisë Albulena Haji u ka theksuar edhe një herë se kabineti i saj Prioritet do të ketë adresimin e krimeve të kryera gjatë luftës së vitit 1999.